të gjithë ne të dashur besimtar jemi të kurusur nga bara e mëkatit, jemi të kurusur nga sëmundjet të ndryshme, jemi të kurusur nga bara e mundimeve të jetës sonë. Prandaj se cili për nesh ka nevoj që të preket nga dora e Zotit, që të shlirohet nga bara e mëkatit, që të shërohet nga sëmundjet e tij, ka nevoj të preket nga dora e Zotit për të lehtësuar dhimjet tona të përditshme në jetë. Kemi nevoj vazhdimisht të prekemi nga dora e Zotit. Prifti, çdo klerik e cili kryen shërbesën e liturgjisë hyjnore, përpara se të kryej proskomidhinë, aty ku marrim atë meshin e shenjtë dhe bekojmë, nga e cila nxjerrim dhe qengjin, i cili më pas shenjtërohet të shtërohet të trup të gjakë të Krishtit, dhe atje në proskomidhinë ku ne kujtojmë të gjallët të fjeturit, përpara se të kryej proskomidhinë, prifti kryen një shërbesë të vogël e cila quhet qero ose kohë. E kryen i vesh me rrobat e tij, me rason dhe kalimafën, bjen në qendër të kishës dhe kryen atë shërbesë. Në një moment ai thot një urat. Thot: "O Zot, zgjat dorën tënde nga banesa jote e lartë dhe forcom në shërbimin tënd të tanishëm, që duke qëndruar pa dënim për para të rjezës e frikshme, të kryej shërbesën e pa gjakshme, se jo të jash fuqia dhe lavdia në jetët të jetëve. Amin." Kërkon me shtari që Zotit të zgjasë dorën e ti, ta forcoj në shërbimin e ti që do të kryej. Por sa e që kryejmë neve shërbesën e mëngjezores, e cila e paraprin liturgjisë hyjnore, ose në ditët të zakonshme kur ne kryejmë shërbesën e mëngjezores, përsëri prifti thot një uratë, thot për veten e tij, por thot edhe për të gjithë besimtarët. Çfarë thot ai? O Zot, thot i shenjtë, që banon në të lartat dhe mbi kyqyr ato që janë poshtë, dhe me syrin tënd gjithë shikuesh vështron tër krijesën, përpara te ulim qafën e shpirtit dhe të trupit. Dhe të lutemi o i shenjtë i të shenjtëve, zgjatë dorën tënde të padukshme prej banesës sa të shenjtë dhe bekonat të gjithë. Dhe në qovë se kemi bërë ndonjë mëkat, me dashje ose pa dashje, ndjena si përëndi i mirë dhe njëri dashës, duke në adhurua të mira të tua të dheshme dhe qelore. Për sëri, shërbëtori përëndisë kërkon e emër të ti dhe në emër të gjithë besimtarëve, që Zoti të zgjasë dorën e ti të padukshme mi të gjithë neve, të na bekoj, të na fali mëkatë, të na jap forcë për të vazhduar mundimet tona të përditshme. Vazhdimisht kemi nevojë që Zoti të zgjasë dorën e ti, të na jap forcë për të vazhduar jetën tonë. Në pjesën e ungjillit të sotëm, të njëjtën gjë bëri Zoti me atë gruan e cila ishte 18 vjet e kryesur nga një lëngat. Zoti e thret dhe i thot: "E prek vetë duart e ti mbi të, e shëron dhe ajo drejtohet dhe merë shëndeti." Duket si kur Zoti e ka thirur atë dhe me dashin e ti vendosë duart mbi gruan e sëmur. Por në fakt është ajo gruaja që kërkon së pari që Zoti ta prek atë. Ishte ajo që shkoj në sinagogë që t'i lutej Zotit. Dhe pa tjetër, nëse do të lutej për gjëja më të rëndësishme që do të lutej për shërimin e saj. Dhe ne kur vim këtu në kishë, atë që bëjmë dhe për atë për të cilën ne i lutemi më tepër, duke kërkuar Zotit ndihmë për ato të cilët neve na shqetësojnë, na mundojnë në jetën tonë. Dhe pa tjetër, kjo gruaja do të shkonte në tempullin e Perëndis, në sinagogë, që të kërkonte ndihmë nga Perëndia që të shërohej. Ishte kjo që merë hapin dhe shkonë tek Zoti, dhe Zoti pasaj merë hapin tjetër e thëretë dhe vetë duart e ti dhe je për shëndet. Dhe vazhdimisht Zoti zgjatë dorën e ti tek ne. Vazhdimisht, në mënyrë të ndryshme Zoti zgjatë dorën dhe na prek. Na prek në përmjet lutjes, na prek
Zoti me duar të ti në përmjet kreshmës tonë. Është një periudhë e bukur tani që në përmjet të kreshmës, e cila jo vetëm në ushqime, por në lutje tona, në shërbesa tona, është një mënyrë të Zotit në aprek neve, në aprek Zoti, në përmjet falive që i bëjmë një i tjetrit, njerë dhe cilët janë sjellë keq tanish, në aprek Zotit në përmjet pendimit dhe rëfimit tonë, në aprek Zotit me dorën e ti në përmjet, ako më tepër, në përmjet misterit të falendrimi nojë dhe gjithë jetës mistike që kryen brenda në kishën e ti. Në aprek Zotit vazhdimisht me dorën e ti. Dhe ti afrohemi edhe neve, Zotit, ashtu si a e gruaja mëkatare. Edhe Zotit do të na shlirojë në mëkatet tonë. Zotit do na japë paqen, gëzimin, shëndetin, forcë për të përballuar gjitha sfidat e tonë. Zotit do të na prek kudo dhe kurdo herë që të jemi me dashurinë e ti, hynor dhe njëridashse, do të na japë gëzimin dhe paqen e ti, e cila do të kurorëzohet me gëzimin dhe lumturinë e përjetshme. Amin.